dashur teleshikues. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ju përshëndesim duke ju uruar çdo të mirë në jetë dhe ju dëshirojmë mirëseardhjen në emisionin tonë të radhës Rruga e Ndriçuar, emision ky që është i drejtë për drejtë dhe kontaktues, ku ju mund të parashtroni pyetjet e juaja dhe të inkuadroheni në emision përmes telefonatave tuaja. Ku për pyetjet e juaja do të merret hoxha ynë i nderuar doktor profesor Shoqet Krasniqi, i cili pasi të shtjelloj këto çështje të juaja do të ju drejtohet juve me përgjigjet, këshillat dhe udhëzimet e tij. Emisioni është i drejtë për drejtë dhe përveç që transmetohet këtu në televizion në RTI, ai transmetohet live edhe në kanalin zyrtar të hoxhës në Facebook, po ashtu edhe në YouTube. Për gjitha ato emisione, derse, ligjërata, mund të përcjellni po ashtu edhe në aplikacionin e doktor Shoqet Krasniqi, i cili tashmë veç është i lancuar dhe mund të përcjellni të gjitha ato me xhirimet, transmetimet, ligjërata, derse që kanë të bëjnë nga hoxha i nderuar. Hoxhë i nderuar, selam aleikum, mirë se vjen. Aleikum selam wa rahmatullah, faleminderit. Nuk kam as dashur të zgjasim më tepër, me që jemi në sezonin e verës. Një sezon kjo që është të përmbushur me aktivitete të ndryshme, është me një gjallë të angazhimeve të shumta. Kemi gëzime familjare, dasma, martesa, fejesa, gëzime të ndryshme, ndërtime, renovime shtëpish, punime të tepërta, madje edhe natë ku shkatohet zhurmë, kemi pushime verore, pushime në dete, pushime në bjeshk, kemi zhveshje lakurisike, shpërdorim uji, kemi zjarrvënie, thjesht me një fjalë po duhet ta përmbyllim. Është një sezon që mund të na afrojë të Zotit, po mund edhe të na largojë nga Zoti. Kishim dashur sa për fillim një përmbledhje si të bëhet shfrytëzimi i sezonit së verës. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahun ne falenderoj, pejgamberit salavat e selam e dërgojmë. Pastaj është shumë e vërtetë se nëpërmjet kësaj vere mund të afrohemi te Zoti dhe mund të largohemi prej Zotit për jo vetëm kaq. Njeriu gjatë jetës së tij dhe me krejt jetën e tij që ka, në veçantë pej që të hynë moshën madhore, deri në agoni të vdekjes, e ka mundësinë për të afruar të Zoti, nëse është shfrytëzon, e lymej që është shfrytëzon, por mundësia ekziston edhe të largohet prej Zotit, çdo ditë më larg. Runa Zot, runa Zot për një gjendje të tillë. Krejt kjo mvaret pej robit vetë, vetës së tij. Duke filluar nga çështjet e brendshme shpirtërore, e psikologjike, mendore, e njeh Zotin, e beson Zotin, a jeton për Zotin, a don Zotin, a ka frikë Zotit, a shpreson takimin me Zotin, sepse tana këtu e kanë peshen e vetë. Deri tek veprat të cilat i bën robi në jetën e përditshme. A i bën veprat se ja kana, apo pse po thojnë të tjerët, apo thjesht po bëjnë tanë, po bëjnë edhe onë, apo veprat të cilat i vepron dhe i bën me peshë, duke i peshuar, duke i studiuar, e medituar, e analizuar. Ku më qenë këtu vepra mua? Ku më qenë? E përmende zhveshjen e koricin, ku të qanë? Thjesht, analet një motër jonja, një bije jonja, një herë një jetën e vetë. Po flasëm për sezonet verore se dimnit veshin mirë. Analet të mendoj, të thot vetës vetë, ku më shpije, ku më qenë mu kja lakoritësia. Kja lakoritësia nuk do thot plaqarë më desh kaj që ka falë Zoti. Kjo është lakoritësi. Ku më shpije, ku më qenë kjo. A thu, është Zoti i kënaqur me mua si muslimane? Apo nuk është? Një ditë një këtë çështje mendoja, madje këtë mendimi a shpreha njërit, i thash, çata më mendja.
Po që se e bëj një intervistë në atë televizioni jonë kjo, se kush do qoftë, një gazetar, një thjesht një njeri, bën intervistë edhe merr një femër midis Prishtinë, qoftë në fotografi, qoftë një video të shkurt në pak sekonda. Shkon e merr një tjetër në Tiranë, një tjetër në Shkup, një në Beograd, tjetër në Moskë, tjetër në Londër, një tjetër në Kralev, një tjetër ku diun, një 15 shtete deri në Kinë, në Japoni, në Sydney, kështu me radhë. E pastaj i çet të anat në televizion ose të shoh fotografi. Edhe e pyet dikend. Këtu thot ka muslimane, këtu ka budiste, këtu ka të krishtere, këtu ka ateiste. Më thuaj, cila është muslimane? Qa thot? Asnjë. Qëtu asnjë. S'ka të përgjigje. Andaj, a mendojnë motra tona të cilat janë muslimane? Se ku shkojnë, ku i shpije, ku i qanë, kjo zhveshje ekstreme që mas pakti për ngjani muslimane. Pra, robi ka mundësi të afrohet të Zoti shumë, gjatë jetës së tij dhe për ata Zoti ja ka dhënë këtë mundësi, se Allahu ka thënë alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka krijuar jetën dhe vdekjen. Këtu fillon këtu mbaron për të sprovuar juve, cili po bën më mirë. Pra shef se jeta është sprovë. Vera është sprovë. Shumë mirë i përmbledh Allah që përmbledh, i përmbledh dhe mirë njerëzit punojnë këtë verë me lloj veprash, lloj punësh. Ka për tyne që janë të mira të dashura të Zotit, si puna e korrës së bereqeteve, shtash verës, mbledhja drithrave e bukës, është pasuni, është begati, që mas pak të flitet për ta. Deri tek njerëzit që punojnë punë tjera të ndershme për familje, për veti, për shtetë, për shoqëri. Por ka edhe punë të liga sa të dush të cilat i bëjnë. Andaj, pra njeriu ka mundësi të afrohet të Zotit, ka mundësi të largohet prej Zotit. Fëmijët e ceke janë për pushime tash, ta diasporës janë për pushime. Mund të shfrytëzojnë pushimet në rrugë të mbarë dhe të mirë. Ndërto vizita familjarëve, që është ibadet, adhurim, ibadet, më hapë me vizitu babën e nanën, e farefisin, e shokët e misht, pe Gjermanie, pe Anglie, pe Amerike, pe Suediet i tjerë, është ibadet. Ibadet është sevap. E forcen lidhje profesionore, që është pe parimeve, pe fundamenteve. Por në anën tjetër, atje gjonë ko, fëmijët e tina me që me mësu ka pak fen, qoftë një herë një javë. Apo ne këtu në fëmijët tonë, ta zakonisht hoxhallarët, Allahu i ruajt e shpërbleft bashkë me këshillat e bashkë islame, në përgjithë Kosovën zakonisht që ata angazhuar verës, hapin kurse, o hapin dyrët e xhamijave më shumë nxënësave, i nxisin prindërit me provë djemtë të tyne, vajzat tyne me mësu, me shfrytëzu këtë verë sepse jeta po shkon. Jeta po shkon. E robi nga një herë fatkeqësisht jeton në një mjegull. Dhe katë frynera shkën edhe me te. Pa o nalë me mendu, me meditu, me analizu gjanat. A në regull kjo punë, a nuk në regull. I përmene darsma. A i ka hije një familje muslimane. A i ka hije një muslimane i cili falë 5 kohët namaz. Apo agjeron Ramazanin. I ka hija tina me gjvesh grune vetë. Je me vesh, me gjvesh, me thonë, desho, se përshkën e ndarësën. Kështu i bjekje, nuk e thëtë vesho, po t'i gru, desho, se përshkën e, apo ajo vetë thëtë, pa e thokë heq, përshkën për deshna, e ta në përshkën ndarësën. A i ka hije një muslimani. A i ka hije me pa me lasjët e Zotit, në të bime ku hidhroti madhe Zotë. Pra shefse në verë njerëzit hynë gjëna shumë, por mund edhe të fitojnë sevape shumë. Andaj se cilin shkanë së pejgamberi sa kullun ya'malun. Tonë punojnë,
kullun yaghdu faba'i nafsuhu famu'tiqaha aw mubiqaha. Ta njerëzit punojnë gjallojnë. Ka për tyne që punojnë për me fitu xhenetin, me liru vetë për xhehenamit, e ka të tjerë të cilët punojnë për takserat vetë shtot popullë Allahu, në drejtoft të na udhëzoft. Shtohem nëse regjia na tregon që ka ndonjë telefonat e këshëm pranu. Nëse... Alo, urnone? Cila është pyetja juaj? Aleikum salam. Faleminderit. Një kështjel të hoqës sa një pyetje. Një kështjel e kom në malan hoqa se pa një 2 vjetre ka tek një djarë 2 vjetë e gjysë edhe prej ati momentet je komis më parë 5 vakte, nuk i ndarë. Edhe tash njerëzit shpesnia, kur poli për në nësë që është qëtësimi shpirtit, për që eshin dyqysh, e mendojnë, hajde të të keni s'mo pala dhe vetë të këtë dynjaje, e qysh mja në shërgojnë atë me në të kuptime. E tyta jam edhe duke punu si shofer, punën e namazit. Une e kom punë. A më lejohet një bashkë namazit, apo të na mi parë që drejken veti, ose që një për të mëzë, ose ashtamin, ose atë të mi bo bashkë. Me qenë zënë e kom punë. Po timi. Dhe falimderit. E qartë, falimderit e juve, selam aleikum. O gjënderuar, pyetja e parë për fëmija 2 vjeç e gjysmë si ka vdekur dhe prej atij momenti ka filluar të falë namazin, por tash me disa jakinis me më falë kështu kështu, çish më mbyll gojën aty në tash që i flasin këtij. Sfari fillimisht Zoti tim tek Zoti kemi për të kthy. Inshallah të ke bë sabër dhe vazhdon të bësh sabër, e shpërbleni madhe Zot për vdekjen e djalit. Nuk po them humbjen e tij, sepse nuk është humbja, është ndarje. Nga se qatë djalë me emër të Allahut, ke për të takuar ditën e kiametit, nëse ke bë sabër, dhe ai ka me të bë shefat para të madhe të Zot ati kofshin falë. Hadithet janë të shumta që flasin për shpërblimin e madh që ka prindi nëse bën sabër kur Zoti ja merr të dashurën e tij, në veçantë e vladin e tij, ndërtoi Allah ndërton shtëpinë xhenete, shumë hadithe të tjera. Pastaj ne si musliman a kem besu Zotin hak, përgjigja dihet po. A kem besu ditën e gjykimit hak, po. A kem besu vdekjen hak, po. A kem besu kaderin hak, po. Kështu e pas ka caktuar madhe Zot. Ai ka përzgjedh, nuk ta ka lënë ty. Marr me thonë o filan, në shpitane dhe kanë përdu me marë. Kanë përdën. Cëllën për me ebë. S'ta ka lënë këtë mundësihaj. Por të ka mësu ty me herë para prakesht. Të ka bo me dije dhe arsye nuk ki. Me thasë se këm ditë. Të ka bo me dije para prakesht. Me Koran, me Sunet, për me praktik. Se Zoti as nuk dë vetë kur të falë e të sjellë në këtë dynja dhe as nuk dë vetë nuk të pytë kur do me të marë për kësaj dynjaje. Fundja, kush ka lind, ka për të vdekur. Vdekja nuk pytë mosh. Nuk veta sebeb, as shkak. Vdekja është ligjë Zotit, vjen e godet atë që ka randën dhe e mërë. Vdekja e fëmijut në sytë tonë është e randë, por mund t'jetë hajri madhë, për shumë qka. Ndërto e shef të ka marrë vladin, të ka dha namazin.
a ka pare që pagun namazin tanë. Të ka marrë vladin, por të haruan atje ta qenë gjenet. Pa gjunahe. A i vlad më kënë rrit, ku i dim një që ishë ba. E ka marrë atë, për mja siguru gjenetin, me të botë ty shefat në gjenet, në heret, me të spravu ty me te, me ta që sabrin ty, me bo sebep me ta që namazin ty, e ti me namaz e njeh Zotin tanë. Pa namaz nuk e njeh Zotin tanë. Se ke ndije, te ke njeh Zotin tanë nga ona teorike apo ke dëgjuar e tjë. Por nga ona e shpirtës zemrës, te nuk e njeh Zotin pa namazit të vëtë. Wallahi ju. Namazi është argumenti më i fortë i cili e bën robin ta njeh Zotin e vet. E ndjen nurin qellor, dritën e të madhe të Zotit në zemrën e tij. Për atë dhe kënaqet me namaz. Për atë dhe i cili e kupton këtë, edhe futet në namaz, edhe kënaqet me namaz. Ati letohet dhimbja për vdekjen e të afërmit. Atina i letësohen vështërsitë e dunjas. Atina ja qërë Zotin një qetësi e një rahati të shpirtit. Në çfarë do sfida e të lashe, probleme, e fazat të ndryshme të cilët e kalon gjatë jetës së tij. Ai me namazet qetëson trurin, e qetëson shpirtin, e ushqen zemrën, e kënaqet Zotin, i mbush dosjet e veta me sevap. Jeton me Allahun dhe për Allahun. Kështu që elhamdulillah që Allahu të ka udhëzuar. E tani që është mi përgjigj tjerëve, nuk ka nevojë përgjigj tjerëve hiç. Të tjerëve ka mundësi me thonë, Zoti ju drejtoft, edhe juve që shumë ka drejtu mu. Se me ditë jo, ku pas na qenë onë dhe ku jam tash, ju bëni tërë para meje, veni më falë. Apo do është dhe një mirësi tjetër që ata njerëz kur e përgojojnë, këto ja marrin edhe të shijat. Ajo është tani, po ajo është çështje po dytësore që fundja për këtë nuk ka shumë rëndësi, se po ajo është gjithsesi, por ata kanë mos dije, kanë naivitet, jahiliet, ignorancë, nuk e di, nuk e njohin. Se puna e mbulesës. Ende, anipse më pak, shumë më pak, por ende ka vende dhe ka familje, nëse vajza ty në mbulohet, këtë familja që ditën, që ka gjetë ty. Pse të ndryshove, gjithmonë kontekst negativ për ta kontekst negativ, që mbulohet. Ose tash tek namazi, pse pa falesh. Nuk thojnë elhamdulillah që pa falet ky djalë. Sa mirë lumë ky lumi. Që pa falet, por të thumbojnë, të përqeshin, nuk din. Andaj, ne do të vazhdojnë namazin me falë. E për punën që them të vëzit shofera që ka tha? Tha jam shofer dhe tash çështën e namazit, a me i bashku, a me i Ja kem varet. Për që je shofer, për shembull, jena këtu në Prishtinë. Ta zame tani, ne jena në Prishtinë, në të këtu. Edhe të ne ka shofera, të cilët të zame me autobus, apo me do një farë kamione, apo do një farë makine, apo taksi, thuj, ta në ditën s'cilën për Prishtinë. Kë shofera. Ndoshta del pak në periferi të Prishtinës, par prap kthehet Prishtinë. Kë nuk është kërta namazin, sepse kë nuk është udhëtar, kë vetë shofera, por nuk është udhëtar. Ndërsa nëse është shofer i kamionit, autobusa është kanë larg, për shembull prapë marr Prishtinën, e ka me shku në Shkup. Sabat qohet hip autobusi shkon në Shkup ai. Kthehet për Shkupit. Do shtapet 2 herë ditë shkon në Shkup edhe kthehet dhe kryti oraren e ditës të punës. Tjetër qohet shkon në Tiranë. Edhe kthehet. Ose ka kamion me çu mall në Gjakov, në Pej, në Stok. Me çu mall e më kthy. Ky është udhëtar. Andaj, nëse ti me atë mjetin tënë që vëzit, udhëton mbi 80 km, parafërsisht pak më shumë, udhëton, konsiderohesh udhëtar.
edhe atëherë gjatë udhëtimit i shkurton namazet respektivisht edhe i bashkan. Për ndryshe ju. Këtu është edhe kontesti se në bazë pyetjes që përmend bashkimin, domthon udhëtim i gjatë. Po udhëtim i gjatë. Tash a më bëu vetëm shkurtimin apo edhe bashkimi këtu është pyetja. Kur të lejohet shkurtimi, të lejohet edhe bashkimi. Kur të lejohet shkurtimi, të lejohet edhe bashkimi. Por ju e kundërta. Nëse kemi pyetje në telefonatën e radhës, inkuadrojmë. Selam. Alo, nani? Selam alaikum. Aleikum selam. Nani, dishna me ba hëzës një pitën se van. Po, nani. Jam një vëlla besimtar. Bëj namaz, e kam një shqetësim, dishna me ba hëzës një pitje. Urna. Unë e përnej shajmë në për detentarija, që në për punë. E në bje shajmë të kumës në për shpija me punon, në për njerës kas në bje. Kur na bëjnë shembull ma beta që të një kohë, ose në diçka një shërbim, na i shesin, që dhënë dikush pa që do dikush me pi shembull një birë, unë po shqetësoj na shumë. Edhe shembull shumë herë kanë ndodhur rasti, mos i ka qitë kafet, jam çupit avalinës, atë shumë jam shqetësoj, pse mos qoh, pse mund davit avalinës. Ju më thonë shkaki që saj, se unë bëj namaz, vjen turpi zotit e di. Ata shokët tu, Allah s'ka të keqe të mehket, që se për ti s'ka të keqe, pse po qyrë të avalinën, se dhe si jam vendëm ashtë. Ata shokët tu e pinë dikush alkoolina? Veç një shek e pe, asë njës e pinë. I kom të rejtë vrejtës, disa herë kom thonë, shajnë mosonë, jam që falë, nuk muaj shajnë, nëse e bje, nëse e pe. Aja pete e pe, bëllë jarguën, apo bëllë jarguën. Tamam. Faleminderit. Allah e trujt. Allah është përdes. A në vend sa i më të rëpru për këtyne, që në këtë galablak, këta do të milëshu u dhatina. A shef e keqja kur përhapet që është në zenë ven. E keqja, kur përhapet në zenë ven. Në një zaman më herët, se alkoholi gjithmonë është pi, po jo në këtë masë. Ama është pi më sheft. Marrët janë bërë më sheft. Marrët, haramët janë bërë më sheft. Nuk janë bërë haptas, nuk janë bërë publik. Pra dhe alkohol, kër kam pi njerës, kam pi më sheft. Sepse është tërpru për familjes vetë mas pare, për babës vetë, për laznive vetë, për rrethit vetë, tani për shëshnisë. Ndërsa sot e bëjnë haptas e pinë, edhe krenohen me pirën e alkoholit. E këta që se pinë, ta konsiderojnë pra pambetur. Ta është vend që ati me orë turp, marrë, me pi alkoholin, dhe ma pak se kaq, minimumi, kur ta pirë me shku të kënë larë që atje, se e dinaj që këta nuk dojnë me pi, dhe kanë mërzi, dhe nuk rrinë të avalin. E që është të farë dhe gjegje kije, që bojë se bepon qërë mu për të avalinës, në qënë të tonëve, për menajt e vetën. Je kërkës për thëtë, je po në thu, momentin që veprimit për në qënive. Ja, veprimit më qëtë jashtë. E veprimit, të me pas kulturë, nuk e bënkit veprim. Se na lëna, ne në punëtorë. Pse Allah për më qëtë jashtë? Dil vetë pra jashtë. Mëse bënkit veprim. Nga se unë kam haram me ullë një atë tavolin kupit alkoholi. E ty Allah që përbleft, Allah e të ngeritë të lartësoft, atë edhe zoft. Marëm telefonatën e radhës. Alo, nani? Alo, nani? Alo? Po, nani? Cela është pyetja juaj? Alo? Po, ju dëgjojmë. Urnani? Selam aleikum. Aleikum selam. Urnani? Do shta do pyetje për hoxhën, jam një non, moshën 76 vjeçare, mja ba hoxhës dëru do pyetje. Veç urna. Hoxhën dëruar, do shta me tregu se jam moshën e shtyri, e kam burrin e vdek, djalin 33 vjeçare, ju knoj jasina, qelime, ashtë kjo diçka në rregull, me knu vetë, apo mja që hoxhës ndëru. Në rregull. Pyetje tjetër? Po edhe tjetër. Edhe me thonë drejtën,
një natë më se I pala namazin në rosh, në gjumë, edhe në ka orën 3, e kam një motër, është o gjenist, ma boni me dije se qyre tha qilën, tha se u qel tha qili, edhe I posh disa sene 3 herë, pa ndërpre, shka ka të mirat e Zotit, shkryllat e Kuranit I posh në qilë. Po do me thonë, a kam dika me knu, apo s'po di shka me thonë. Tjetër a keni diçka? Po jo tjetër, faleminderit. Dhe qofsh Allah I rujtë, faleminderit. Faleminderit. Allahu të rujtë. Po pyetja po që ishte për Jasina Qelime, a mi këndu vetë, apo mi thonë hoxhës? Allahu të rujtë e pas të mëshiru Zoti burrin tën, e djalin tën, e prindë tu, e prindë mi, e tanë ata që na kanë dek, me iman, të besu Zotin hak, ditën e gjykimit hak. Ata që e vepran të që e duke vepruar, duke e bërë, në rregull është. Lexon Jasina, lexon qeliknën qelime, bën hatme, ku ta diune, për burrin, për djalin, e lutë Allah me I pranu se vap mja qua atyne, në rregull është kjo. E ndryshe nuk bën. Mja që dikujna me thonë kënëj, pa pare gjinja si kënëj se s'kanë vakt. Edhe smirën me burrin tënë, me djalin tënë. Mi dhanë pare, është gjëna këtë punë, zbahat. Andaj e bën vetë, nëse bën e vetë, dhe ti duke bë vetë dhe kjo në rregull është. Ajo çfarë tha për punë e qiellit, nëse dje pe honor, as honor. Po me kënu nuk ke nevojë kurgjë, për çdo rast, të tha me kënu diçka nuk ke nevojë kurgjë. Allahu të rujtë. Tani është koha të bëjmë një shkputje të shkurtër dhe rikthehemi pas pak. Rikthehemi dhe tani rikthehemi në studio dhe vazhdojmë me tutje. Marrim telefonatën e radhës. Alo, Ordani? Alo, selamu alaikum. Aleikum selam. Cila është pyetja juaj? Po, urna. Një pyetje për hoxhën. Vetëm urna. Hoxha, më ka bo vakin një sen pa lidhje, jam prish me një shok. Mas shumë kohë, një shoqëni shumë të ngushtë, shumë të afërt, shumë besueshme, shumë të afrueshme, erdhi momenti I papritur, domethënë që nuk e kam menuar herë që më prish me atë shok. Rasti ka ndodhur si rrjedhuj kështu. Ati shoku I tem I ka dek nona. Ai jeton jashtë, domethënë I ka rënë shumë mirë. Edhe ka dek nona, edhe unë I kam thënë shokit tem që unë po du më të shërbyti për nanën tane deri në pikën e fundit. Nana jote si kur nana jam, po du më të shërbyti deri në pikën e fundit. Edhe më ka thonë, okej, pra hajtë që ditë pra delë dhe e marrë në aeroport edhe e kryna varrimin e sene. Edhe shkova kontaktova dhe me punëtor që hapin vorrin. Unë kam mendu që vorri hapët për 140 euro, normal vorri do më thonë ish hapër 200 euro. E mandej kur I thash unë këtina që punëtorët po thonë që 200 euro fola edhe me imami më tha po ani, tha thuj atina shokit tanë, tha se I ka rënë të mirë, letja unë I man 2 fukareve, kam punu 2 ditë një varë, thanë hjekë, tha thuj dhe letja unë I man aty në fukareve, edhe unë I thash, ki mund si mja unë I mu, thash pej 140 dhe mja u bërë 200, edhe mi ka dhonë që do 200 euro edhe në rregull ditën e mirë. Kur masi po kryet e pamja në onës tina, aj e ndryshaj këtë qasin me muja, nisim më akuzu, jo tim ke mashtru, tim ke vjedh, jo nuk e kumpli këtë campi teje, pej 140 dhe ma bone 200, veç I na jena jashtë, e une veç I kom pare, po këshyrin më ma, do më thonë, krejtë më I bosenet ma shtrejt. Edhe që këtë të më thonë jam kanë akuzat e tina, jem munu me usqaru te pikën e funit që nuk jem kanë naj që ty të më thonë kom dosh me të pashtru bësene, po kam menu që hapët për qika shpare, ata punëtorët e kanë rritë për qika shpare, edhe do me thonë
nuk është për gjepë e me, ato parën në gjepë si kum shti. I kanë marrë punëtor. Gotë shpejtej pak, po. U kry do me thonë, që kaq, do me thonë a i shokja mamu nuk po më folë, po me nënë që unë e kom mashtru, imami e ka mashtru, se unë i thash që gjithë shka do më thonë kom ba me tu e folë edhe me imamin e sene, e kështu me ra. Do me thonë në i mundu me i shërby deri në pikën e fundit shumë mas miri, a i nuk nëna e njësi do me thonë edhe më akuzu me do akuzat të rona. Tamam. Do me thonë që a i e din fort mirë që unë nuk di me mashtru, po ndodhe që kjo, pak po mërzit në pse më në ndodhe neve që kjo, e pak a shumë do është me pyjtë do me thonë se qka të mërmeja pjo është e venit qyshë kështë dati këtë punë. Tash i merrni nga hoxha një këshill me lidhur me rastin. Allah i nderoft. Çështja e vllazëllakut, miqësisë, dashurisë vllazërore, është shumë e shtrejtë, shumë e shajtë, shumë e çmuar, shumë e dashur, shumë e vlerësuar te i Madhi Zot. E përmendur në sa jetë koranore. E përmendur në sa dhjetra hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe vetë ai bekuar i ka kushtuar rëndësi të madhe, sa të dush. Praktik. E i ka edukuar gjitha ta nxënësat që ishin shokët e tij sahab. Madje edhe në formë teknike, në mënyrë teknike vllazërej, ti vëlla me filanin, ti vëlla me filanin, ti vëlla me filanin, vëlla më të veçantë se sa vllazërinë e tjerë. Vllaznie e përgjithshme, në vllazëllak e përgjithshëm, po tani vllazëllak i veçantë, filani me filanin. Por pse thash këtë? Sepse çdo send që ka peshë madhe në shariat, shejtani rrin gati për me ta rënu, me rëdzu, me ta prish. Se e din që me ta fiton të shumë, e ai nuk dën me fitu të shumë. Nuk dën. Ose pun pareve, me dhanë sadaka. E përmenë edhe sadaka. Sa ka vlerë sadakaja? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sa ka vlerë sadakaja, sa ka vlerë sadakaja. Sa të mirat të sjellën këtë dynja. Para se me të sjellë të mirat nga nata e varrit. E ranë deri dilsh para Zotit dhe deri të hysh në xhenet. Me sadaka me pasurinë që ta ka dhënë Zoti, ai ta ka dhënë, dhe s'u ta lip krejt, një pjesë. Kur e din shejtani mallkuar se sa ka pesh sadakaja, çka bën ai? Shkan dhe mbjellë për karallok frigë për varfëritë e njerëzit. Kur e për me dhënë sadak për Zotin, kur e për me dhënë për dreç të larum atje, në për koncerte, muzika, faqe zeze, bastore, tjere, bujnë gara, cili për jep ma shumë. Ta shpesh nale shumë ndën pa, këtu për bujnë gara, cili për jep ma shumë pun të dreqit, këtë targa dreqin ata. Partit dreqit, në palë të dreqit, ndërsa këtu, kur është fjalla për rrugë të Zotit, tonë për ngorohen. Me nëzë që për dridhe dora, ty dridhe dora që për jep diqka. Thjesht kakja, kjo dallim ka që madhë. Këtu thët qëtoni, jepni. Dërësa këtu thët mos jep. Se të t'jepin tjerë, të s'ki. Edhe tek vllazëllaku, të njëjtën gjë, mundohet me çdo kusht me prish vllaznin. Shejtani din fort mirë se ti me vllahun tën, po të kishe arritur me rry vllazëllakun. Deri që kesh nda ka derë i Zotit e gjeli. Jo, që do të kishe qenë ditën e Kiametit njëri prej 7 grupeve, të cilat kanë marrë hadith të Buhari's, në Buhari dhe në Muslim, se Allah i madhruar, ditën e Kiametit, do të futën në hijen e fronit arshit të vet, 7 veta, 7 lloj njerëzish, atë ditë kur nuk ka hije për pasjesë e tij, ndërto wa rajulan tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa
alejhi. Dhe dy personat të cilët, dy veta, janë bashku për hir të Zotit, janë dash për hir të Zotit dhe janë da për hir të Zotit. Prej kur janë bashku për hir të Allahut, derisa janë da për hir të Allahut, e janë nuk janë da që në prish, po i kanë da kaderë, njënë është ku tek lind, tjetër tek perëndon, njëni ka vdek, tjetëri o gjallë. Këtyne ju ruhet pesha, shpërblimi i vllazëllokut për ahiret. Në momentin që prish me vlla arakja. Andaj shejtani përpiqet shumë. Kështu që ti këto do të më qenë më i matën, më i kujdesshëm, edhe më pagu vetë atë pare, sen që është bë për vllaun tënë. Sepse te i ka thonë që anë po du me të ndihmu për nanë, se është nëna em deri në fund. Me dhanë vetë. Me dhanë vetë. Po të shënu sadaka, me dhaj qenera, për vllazin lak, për javlin qener me dhanë. Të kështu ashtu nëse keni vlla të mirë, mik të mirë, dhe e konsideron vetën pjesëmarrës në ceremoninë e tina, qoftë martore, qoftë gëzim martesë. Nuk e shtin dorën në xhep, me dhanë diçka lejë, koftë milioner. Lejë milioner, ti me xhepin tën ki qep mja hjek një drek, një dark, një vllau tën. Nuk ka pajenta që nuk ka ai, po ti do me marr pjesë në gëzim tina, do me marr pjesë në hedhim tina. A qashtu? Edhe në hedhim ti do me marr pjesë, pra që unë e paguaj nanës. Ti ke qenë që 40, s'kish bë më sene me kallëzu, kur të kryet pani sene, me thonë nuk i shkon 140, i shkon 240, po e kryvan, se ledh për atë punë. Jep se kryesëm kallëzove, po bëllë kiti mërzin tane, kemi pëjt njës pëhajt se nana jone tane është aja. Ja dham sadak, inshallah, për shpirë se rahmetlikës, sadak për ta, edhe elhamdulillah për Zotit. Po këty s'ta ka kujtu, kështu s'tu ka kujtu kjo, t'ka ik. Se kalon shejtani. Ndoshta se kalon shejtani, e pastaj do vllaut, mos mja, kur t'ka fole diçka me thonë udhu billah shtanë rajim, na jena vllazën, jena dhe mundon me këthy lidhet prap me të se vllazëllok është i shtrejt, e njeriu gabon. Dhe mos të marrëm shumë kohë se tema vllazëllok është tema madhe, shumë e madhe, nuk mundesh me qenë vëllai i mirë me dikend dhe me vazhdu se për një sahate, për një neje leta, pa i përbishëm gjana, pa qenë durimtar, pa qenë zemërgjerë. Me përbi, me duru, me te i kalu, me mshilë sytë. Sepse vllau që të që ki qesh me të meta. Se të vetje me të meta. Edhe tana jena me të meta. Andaj nëse mërë të lupen ata dhe më qyrë mu me ta, për ma gjithë një njollë dikon, ti mu momentin e parë, kemi më hodhë. Pa kemi hodhë dhe të tjertë, dhe kemi metë pa kërkat. Allahu të rujtë. Amin. Marëm telefonatën e radhës. Alo, nane. Selam aleikum. Aleikum selam. Cila pyetja juaj? Po, zës një vëmëqje. Hajde bismillah. Se për zgatë. Se kem dast, e kem një aram, e po nga rojmë krejt, po më ndohë me marë 600 herë thira. Të paguft, zëti me 600 milion sevape. E dyta. Thuj amin. Ndohë, a ka hojsh pak tepër për 5 gapë, ma shkosh për burë pak. Qaftë. Sahi. E treta. Ja, unë jam pak ma shkosh se na po kem qef krejt më thirë, e më të i bo do pytje, pak ma shkurt. Tamam. Po Allah ma Allah, për vrejtje se të kem dështë e jamë që ta. Allah ja se vije. Pa mara shlirë. Po? E treta. Apo të... Tash, i kam një 2 pyetje të shkurta e. Hajde bismillah. A bëm salat i vitrin me fol vesh një recate? Pyetja e parë. Po. Unë e kom një dikon që më ka thonë bënë për që ta të veta. Në rregull. E dyta? E dyta, kur të marrësh abdes, i zyri më gëboll, s'mundesh pe gojve, pe nozave, mos mu gërball me fërku komt, po veç me auqit ujt, a bënë. Në rregull. Tash ta merrni A më përgjigje. rrëgjë, Po vallahi. po shtaj, se kemi aram për që ta, po të avon një kritik. Jo kritik, po të avon një varë sugjerimit mësh, sa ma shkurt,
që të mujna ma shumë mu kyç. Allah e dashtë të trujt. Allahu shpëlbeft, është mësëm që edhe përgjigjit i merë një shkurt. Sarada. Selam aleikum. Aleikum selam. Allah e trujt. Jam astaghfirullah na me të hajri, zot me na me të hatër neve, zot me seber. Kjo është i sinqert njëri, me thot me sinqeritet, edhe ka drejt njeriu me thonë vërejtje me na këto në fakt nuk jena veç me i përgjigj njerëzve. Jena të hapën me njerëz, sepse ke hap dritaren, e ke hap deri ke thonë bërëm. Ku të thot njerëzve bërëm, ata të ndëgjojnë, por nga njerët të do të mi ndëgju. Apo? Po pra, kështu që edhe rani është, ajo është pjesë etike, se kulturës, të një mësuesi, e hoxha mësës, të një edukatori, e hoxha është edukator, që të një pedagogi, hoxha është pedagog, që të ndëgjë edhe të tjerët. Edhe në mësat që lofshin me ngu, është edukat, edhe mësat që lofshin. Kështu ka vepru pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, më kështu na ka mësuar edhe neve. Andaj me plot kënaqësi dhe zemër gjerësinë e pranojna këshillat e vllaznive, të motrave, po edhe çortimet, nuk ka derë, se di që janë sinqert me mua. Falë Zotit. Ashtu e ndjej, janë sinqert njerëzit. Dhe si e parë për të, kështu që halal e ki din kemet, pa marak. Por e kemi thonë sa herë, unë për ndjej ka njëherë një nevoj, kështu të mrenshme, se për ka nevoj dhe gjane me sqaru, pak ma shumë, sepse për shembull ky vëlla për punë vllazëllakut, tash ne përmet tina me kuptu edhe ti, edhe ai tjetër me kuptu se vllazëllaku ka seni madh, ruaj për vllazëllakun. Mas pare vllahun që ta ka bën nana baba ruje, që atë niso, ruje. E tani që ato vllazni që i kije, që shëshnu me ta, e që ke gjetë ka gja shumë afer me ty, të përputhen, të përshtaten, ruaj bre. Mëse hë për paksen, se ke këshill të vynë për jetë, se kënaqësi e madhe me pas shok, i pasun jeti. Pa ka ma pasun një ma se sa ku, që ka ishki shok i meq. I pasun je. Edhe nëse gjepat e ki, thot. Dhe të kundërten, sa dhe ki gjepat plet, nëse ku që ka ishtë dikon së flet kërkosh, se ka gale tane kërkosh, të përkaraje. Tani të ndëruar, të puna e vitrit, ja unë e kaluar ka qenë ke pytje, njëjta, a bën me falë namazën vetë një reqate. Dhe thamë, po të shkur për ta për përgjigje, tek Hanefit nuk bëndët me falë 3 reqate. Po, ka për ulemat Shafit e Hanbelit kanë thonë bën me falë 1 reqate, veçanti nëse lodhe shumë, apo të Hanefit e kanë thonë pak më ndryshet, ngushtohet koha, vjen koha i msakut e gati për henë sabahu. Po të gjimhurët, të këta tjertë, bën me falë 1 reqatë vetër. Unë për thamë për veti, me bë bashkë mes atyne dhe atyne, mendimeve, nëse i po shoshën falë 3, nëse i shumë i latë, shumë për gjëmsh, shumë për gutë, ka njerës për në trupe, lodhë, dita gatë. Njerëzit lodhë, nëse se një për shëndetit. Po pra, falë një edhe kaqë. Tamam, po. E çështja e lamjes së kamëve, kjo pyetje shumë me rëndësi. Shumë është me rëndësi, prej gojve, prej korrizit, prej peshës të madhe, sa të dush ke motra, vllazën, ose njerëz të operun, e tjerë, po, sa të dush ke të cilët e kanë problem, më kërros, më gërba, me i fërku kamët. Kjo që është ndo kamën qeshme, se atë që do ujë, nëse ujë këtë dëpërtan këtë kamën, o kryve si të elave kamën. Me emër të Zotit, elave. E Malikit e kanë, po shqyrë të na nuk Hanefit se kanë, që me fërku paqare, dhe në të dlikë, na nuk e kena. Andaj, lirësh me rëket fetfa për me dhe mëse tot me emër të Zotit deri në kiamet, së mund është me gërba, me fërku kamët, ishtin kamët në ujë, ose alëshën qeshmen, këronin qeshmen, ose qëtuj me një qëtë. Të lagët kama këtë, mësë jetë pa lagë, për përseris këto, se me të metë një pjesë e kamës e shputës pa lagë, avdes nuk ki. Bën pa u gërba veç. Allah shpesën edhe vlau ju në tjetë i kënaqur me kohën e zgjatjes së përgjigjes. Marë telefonatën e radhës. Alo, nane? Alo, selam aleikum. Aleikum selam, po, nane? Deshta me përshëndet edhe Hoxhën edhe deshta me ditë pra... Edhe ju e gjithashtu. Një më konë flajt, edhe një natë mu ka
kërveti mu ka lëkun, mu ka përpun, u përpun, edhe bisha në shahadet, edhe tani më vike me bon si qenë, tani bisha 5 shahadet, e dishta me ditë në Ëndërra dishka çka? piruzës. A ëndërra që ëndër? Nuk e di, isha as Si e qert, përgjumur, as qut. si e përgjumur, as ashtu, as ashtu. Po. E qartë. Edhe dishta me ditë edhe gati një vit i bën baba jem se o dek, e më du Londër më tha re mirë. Kur, qatë momenta? A tjetër? Një natë tjetër, më pak ma herët. Një natë më herët. Një natë ma herët. E qartë, do merret edhe një Ju përgjigje nga hoxha. përshëndesshëm. e Alaikum selam. Aleikum selam. Zotë e padëshuru babën tënë. Mos e merr atë punën e krevetit e olikonde tash. Përderisa po thotë që kongjente. Po, ëndra është ëndër. Ashtu në mund. Ëndra është ëndër, po edhe që ka ëndër me qenë. Ne si muslimani besojmë gjën që janë hak. Dhe ka mundësi ndo një gjën vjen të alkum pa vërë të ulinën karriken. E shfryzën gjendit anë që e fjetë. Ma më zbahet. Ka një herë ndodhë bëaki janë kuzhinë, e në kërsasin për. Ka mundësi, qëtësi e madhe, dhe je vetën e në kërsasin. Ka mundësi. Kur i kam palu, është ato një kanë shi. Ka mundësi, por ka mundësi edhe gjën të ahnën, gjenjen ata. Dhe nëse tu të shtuj, audhu billahi mina shëjtanë rëgjim, audhu billahi mina shëjtanë rëgjim, audhu billahi mina shëjtanë rëgjim, edhe ka që kresat zotit janë. Kur gjatë kanë punën e vetë, ne kena punën tonë. Nuk bën me prokopu robi, muslimani me lodhë kryt për senet këqia. Ja me menu ke që mës deshtë më bëtë të kujtë që mës pas ka këtu dreqen, dhe që ka gjithkon. Edhe në qabë, me ke ka dreqen. Gjithkon ka. Por ne, si musliman, elhamdulillah, i natë mbrojtun, dhe i marrëm se bebet në mbrojti madhe Zot, për ata bëjnë në dhekrin sabah, dhekrin akshame, lutum Allahun, kënim të spidovën e tjere, dhe në arruni madhe Zot, ati kofshin falë, për i shirë tina, po. Marën telefonatën e radhës, ala urnane, Me mbroma përshëndetje. përshëndetje dhe juve. Urnane, të la pyetja juve? 2 pyetje për hoxhën. Po, urnane. Deshta me pyet, unë jam një djalë 24 vjeçor, edhe kam filluar me lexu Kur'an, kam qenë me forcu imanin, po sa herë që lexoj Kur'an, domethënë gjithmonë besoj se shumë më hapet gura shumë, edhe çka kisha mujt me ndërmarr për me parandalu. Edhe pyetja e dytë është mund ka vdek baba që një 3 vjet, me dita shumë aloja, më shumë i lidhët me ta, çka kisha mujt me ba për shpirtina që i shonë mas miri. E qartë. Faleminderit shumë. Ashtu me në përgjigje nga hoxha, Allah ju nderoft. Për punën e leximit të Kuranit, të hapet goja, të në 2 çështje. E para dhe me përhapura që është, leximi i Kuranit është ibadet të Zotit, adhurim. E shejtani punë të harit nuk dën. Ka për të lexon një gazetë, sportit ose diçka, ki mu këthjellë sa të dush. Ka për lexon një libër për provim që ki ose që për vetë shkencë, ka me të mërgjumi me nere. Sepse deri që nuk dën të më bëjë Zotin, nuk dën mësue, nuk dën. Nuk dën. Ti njëjtën kohë. Merr një gazetë, edhe nëse lexo diçka, ki mu këthjellë. I njëjtën kohë. Merr një libër, s'po them Kur'an, libër, që të vinë për provim, dy për shkencë, për një hori tua, të nxagjumi me njerë. E lërë më me kanë Kur'an. Ana tjetër, mund tjetër, po inshallah është ma largë, që nëse të hapët goja shumë, në namaz, të hapët goja shumë, të lezu Kur'an, mund tjetër edhe pësyshit. Andaj më se bamarak, por do të marrë dhe më asat robi kë lezën Koran. Më këthil, me lasyt, mësë me nejtë pështet, më hull, me bësaber. Dhe kër lezën rral, në men nuk të dënë. Kër lezën shpesh,
ta lyp truni vet, ta lyp me lexu. Të bëhet pjesë e jetës. Me shtivet vetën me lexu. E për punën e babës tënë që kam ndihmu babës, mi ndihmas shumë të ndihman të me ka ndjali mirë, e me ka namazli, e të veç ka ke namazli, sepse që ka për nga mërë s.a.s. Kër vdes robi, ish këputen amelet veprat e tina për pas 3 gjërave, nëse e lën do një punë të hajrit, që për pesaj përfitojnë, sadaka rrjedhëse, nëse lën do një dije që pesaj mësojnë të tjerë, dhe e lën evladin e hajrit. Evladi hajrit, këtë punë të mira që e bën i shkojnë babës një hise e sevapeve, sepse baba është faktor i drejt për drejt, i direkt, që djali është i mirë, edhe djali dhe vepra dhe bën vepra të mira. Në krye tyne është namazi, dhe te lutë Allahun e madhruar për çdo ditë, që shi lutë une, Allahun e madhruar për çdo ditë, sabah akşam, me lutë Allahun për babën tënë e për nanën tënë. Po nëse të qënë Zoti i dare, rrezik gjanë me dhamë për babën, me dhamë për nanën. E marëm edhe telefonatën e radhës, që kësa herë do tjetë edhe telefonata e fundit për sante, edhe Urnani. Përshëndetje. Përshëndetje, Urnani. Cila është pyetja juaj? Unë kam 12 vjetë dhe kam qef të ditur a kam bëz që të agjeroj Amazonin. Tamam, e qartë. A ki do një pyetje tjetër? Unë kam 12 vjetë. E mora vesh. Tash do me një përgjigje nga hoxha. Allahu ju rujt juve. Agjerimi 12 ditë ka barqë. Në fakt, agjerimi, obligimet fetare tëna, për ty në agjerimi, namazi, zëqati, shkojnë, fillojnë me hyrin në moshën madhore, të djemë dhe të vajzave, për zakonisht 12 ditë ka barqë. Kështu që Ramazani që vjen të banu gati, dhe një vete e kam jeta, po 8 muj, dikon për afërsisht, jo 8, 9 muj, po 9 muj pak ma pak se 10, 9 muj kam bet dikon, banu gati, me agjeru Ramazan tjetër, inshallah ta'ala për fillimit dhe në fund. Allah të rujtë të boft, djallë të hajrit të mirë, ja Rabbi. Pra, hoqë ndëruar, me kaq sante po e përmbyllim emisionin, faleminderit Zoti ju shpëleft. Pra shikues të nderuar dhe në emisionin e radhës, miru pafshim, ju përshëndesim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.